Jemi sërish së bashku për të përcjell tani një lajm të minutave të fundit, në fakt është një tjetër mënyrë e komunikimit të zotit Berisha. Lutem ja atëre, kjo është edhe podcasti më i ri i zotit Berisha, shkëputur edhe nga faqja e tij zyrtare në rrjetet sociale. Të dashur miq të komunitetit të madh të rrjeteve sociale Facebook, Instagram dhe TikTok, që prej dhjetorit kam në sirtarin tim digital të komunikimit me ju edhe podcastin tim të përjavshëm. Ngjarjet e kanë shtyrë këtë takim të ri me ju në një format tjetër, por duke filluar nga sot do të shihemi edhe në këtë dritare të re. Kjo pra dritarja më e re e komunikimit e zotit Berisha me qytetarët. Podcasti më i ri i Sali Berishës. Jeta përtej politikës.